ju keni dy tabela, nga njëra anë shkruhet i pafajshëm dhe nga ana tjetër fajtor. Dhe unë do ju drejtoj akuzën që kam për ju. Qofse jeni fajtor, do ktheni nga unë anën e tabelës që shkruhet fajtor. Po ti je fajtor që na mban 2 ditë komisariat? Unë jam fajtor. Sepse kam arsyet e mia, pyetjet e mia, procedura që duhet zbatu, tani me vazhdojmë zoti komisar. Okej. Okay. Atëherë. I kam vjedhur lek plakës në portofol. Kam gatruar emrin e partnerit gjatë aktit seksual. Po tash, a po thu? Ken gatruar, jo Marionin me këtë. Aha. Thjesht ngri tabelën, lutem. Nuk vaj vetë. Qofse nuk e ke ngatruar. Jo. Pa fash, okay. Kam tradhëtuar. Unë s'kam tradhëtuar, se s'kam qenë herë lidhur. Tash është lidha ime e parë. Kam ngrënë peshk me djath. Peshk me djath? Por se ka hunger. Ashtë një peshk me djath. Kam tentuar vetë vrasje. Lak qoftë. E dua jetë. Kam konsumuar lëndë narkotike. Kam vjedhur. Sapsaram. Po? Si? Kam vjedhur. Un e vogël, do kem vjedhur një gjokë shumë në. Tabelën, të dhe të tabelën, nikosisht. Kam kaluar semaforin me të kuqe. Oh. No, na semaforave. Edhe ka rioni. E dini që jeni komisariat apo jo? Po po. Dhe ju i pranoni akuzën që keni kaluar semafori me të kuqe. Po po, po. A na keni kapur ju duke kaluar me të kuqe? Kjo është. Ne kemi. Okej, okay. Kam gazmuar flirtuar me shokun ose shoqen e të dashurit. No. Të dashurit të dashurës për ty. Kam gazmuar ose ke flirtuar me shoqen e të dashurit ose shokun e të dashurit? Me shokun e të dashurit. Kemi shokun e të dashurit. Po, a ke ngacmuar ndonjëherë ose ke flirtuar? Ah, jo, s'ka pas ndonjëherë lidhje kështu. Tabela. Jo. Pra ti po thon që Arioni është lidhja jote e parë. Po. E thënë më parë që jam rikthyer me ishin, për ty nuk blen, besa ke bërë. Jo, sepse diçka kur merr fund ka marr fund. Ishin. Enkosh. Kam pasur dy lidhje njëkohësisht. Të kaluar apo? Po ti çfarë të përgjigjesh kur thonë që unë jam lidhja e parë tash, lutem. Po ajo kishte ca dyshime tani. Jo, unë thash atë kaluam, thash a çuhet lidhje edhe kështu kur në shok, po diun. Nuk e di se çfarë çuan ti lidhje. Kam pasur dy lidhje njëkohësisht. Kam luajtur bigjos. Kam drejtuar makinën i dehur. Kam ngërvishtur makinën e dikujt dhe jam larguar. Au. Oh. Zisa, jam falë frekë dhe mund. Ska. Këte nga në tjetë. Ka gjonë nga trove. Po, besoj që e ke bon. Unë e daloj që e ka bon, ja ka ngërvishtë dhe ka i pastaj. kam përdorë kos frutash për të hequr dhimbjen e kokës. I kam thënë dikujt të dua pa e ndjerë. Jo. A, zëti, a ka mundësi tash i këta pyetje shumë thella, ka mundësi me na vënë një cigare? Po bëhatë me mundësi. Nuk përgjigjesh pa cigare? Që unë do të përgjigjem kësaj pyetje, do na respektosh me një cigare, zoti komisar. Nëse është e mundur, të lutem shumë. E di që nuk lejohet cigare në ambientet mbyllura. Po tash i do mbyllim një syçkë. Jo, e di që kam dhe i regull tjetër, që regullat janë për të thyrë. Oh. I kam thënë dikujt të dua pa ndjerë, pra këtu ishim, Arion. Arion? Apo do të hec cigaren? Okej. Okay. Ose kam thënë kujt, deri tashi. Ose Arionit? Më thënë deri tashi, tashi po, po deri tashi, si kam posa ndjerë. Kam kryer marrëdhënie seksuale pa masa mbrojtës.
super fajtor.